Pranimi u bë pasti edhe falënderimi për donatorët që sollën ndihmë shëndetësore e lodra për fëmijë në onkologjinë e klinikës pediatrike në Prishtinë. Drejtuesit e këtij institucioni i vlerësuan ata që e bën këtë siç tan vepër të mirë e po ashtu edhe që e trajnuan stafin. Kjo ndihmë ka qenë shumë e domosdoshme për këtë repart, sidomos për fëmijët e cilin marrin kemoterapi dhe ju duan këto vendosja këtyre kateterave qendrorë. Në rol të parë, ndihmën që na kanë ofruar me ofrimin e kateterëve qendror dhe trajnimin e mjekëve për vendosjen e vijës qendrore tek këta fëmijë që trajtohen. Ndimat që i siguruan se donacion firmat italiane i sollën në Kosovë ushtarët e këtij shteti. Noi siamo molto contenti di essere oggi qui. Edhe ne jemi shumë të kënaqur që kemi pasur mundësi të sjellim këtë donacion, të cilin e kemi realizuar përmes disa sponsorëve italian të cilët na kanë ndihmuar të blejmë këto pajisje për shërimin e këtyre fëmijëve të cilët do të kishim pasur nevojë për to. Në këtë ngjarje u bën lutje që të mos ketë nevojë më për ndihma të këtilla, por u tha se nëse ato janë të domosdoshme, do të sillen prapë.